Presidenti Ilir Meta ka zhvilluar sot një takim me ambasadorët e Bashkimit Evropian të akredituar në Tiranë, të cilët i ka sqaruar për dekretin e anulimit të zgjedhjeve të 30 qershorit 2019. Sipas burimeve, gjatë diskutimeve Meta i ka paralajmëruar ambasadorët se nëse do të jetë nevojshme do të nxjerrë ushtrinë për të penguar dhunën gjatë zgjedhjeve në 30 qershor, duke u kujtuar se është komandant i forcave të armatosura, po a ka fuqi kushtetuese dhe ligjore presidenti për të angazhuar ushtrinë. Kreu i shtetit ashtu siç nuk ka kompetenca për zhdekretimin e zgjedhjeve dhe shpërndarjen e parlamentit, nuk ka asnjë tagër ligjor për të vënë në lëvizje ushtrinë, për arsye të thjeshtë se Shqipëria nuk është në kohë lufte. Sipas kushtetutës së Shqipërisë, presidenti i Republikës është komandant i përgjithshëm i forcave të armatosura vetëm në kohë lufte. Konkretisht, neni 169 i kushtetutës parashikon që presidenti i Republikës në kohë paqeje ushtron drejtimin e forcave të armatosura nëpërmjet kryeministrit dhe ministrit të mbrojtjes. Edhe në kohë lufte, kushtetuta një qeverisë si autoritet që propozon shpalljen e gjendjes së luftës dhe kuvendin që vendos për mobilizimin e përgjithshëm ose të pjesëshëm. Konkretisht, pika 1 e nenit 171 të kushtetutës parashikon që në rast agresionit të armatosur kundër Republikës së Shqipërisë, presidenti i Republikës me kërkesë të Këshillit të Ministrave shpall gjendjen e luftës. Pika 2 e këtij neni parashikon që në rast kërcënimesh të jashtme ose kur detyrimi për mbrojtje të përbashkët buron nga një marrëveshje ndërkombëtare, kuvendi me propozim të presidentit të Republikës shpall gjendjen e luftës, vendos gjendjen e mobilizimit dhe çmobilizimit të përgjithshëm ose të pjesëshëm, ndërsa në këto kushte kërcënimi i Metës ndaj ndërkombëtarëve është thjesht një bluf, ashtu siç janë edhe paralajmërimet për shpërndarjen e parlamentit.